disa zakone të thjeshta si të kujdeseni për shëndetin e syve. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Problemet me shikimin mund të ndikojnë seriozisht në jetën tuaj me kalimin e kohës, duke ulur cilësinë e jetës dhe duke shtuar rrezikun e depresionit, diabetit dhe problemet të tjera shëndetësore. Thekson në një publikim qendra amerikane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve. Praktikimi I disa zakoneve të thjeshta dhe të përditshme mund t'ju ndihmojë të përmirësoni shëndetin e syve. Ja 10 gjërat që duhet të bëni. 1. Mbani syze dielli. 2. Bëni pushime nga puna në kompjuter. 3. Bëni pushim edhe nga leximi I librave. 4. Ecni, bëni stërvitje, palestër. 5. Dilni në ambient të hapur. 6. Mos pini duhan. 7. Konsumoni vakte të balancuara. 8. Shmangni fërkimin e syve. 9. Lani duart. 10. Hiqni make-upin.